Mirë mbrëma shqiptar, një tjetër javë, një tjetër ditë në përputhen që ne e nisim bashkë, me gjithë që kemi përgatitur për ju sot, jemi në prillë. Përputhen nuk mbaron kur dhe akoma kemi vajza dhe djem në studio që nuk heqin dorë për të gjetur ngushëllim tek njëri tjetri, por shumë se ngushëllim mua më duket se ata po gjejnë çfarë. Shiko, e di toksikun sa? Jo. Se gjë në nd toksikun? Po, jo, nuk thash toksikun, thash diçka tjetër. Megi, po sigurisht pra sepse këto gocat besojnë shprehjen shqiptare prill maj mos u ndaj. Se kanë pritur prillin që të përzihen dikë dhe të mos i ndahen aty. Mendon? Si mendon ti apo lot? U mendoj që gocat që kanë bërë shumë të bukura sot. Po mirë, më fal, do të pak Aulona, domethënë prill maj mos ju ndal tani fillon spektakli. Tani fillon spektakli. Tani fillon spektakli. Aulona, unë po thashë që gocat janë bërë shumë të bukura sot dhe djem patjetër, nuk e di, mbase kjo ardhja e pranverës, jemi në prag të verës, sikur i ka çelur, i ka bërë si më të ëmbël. Çunat i ka bërë pak më burrërore. Shikon që gjithë ka tendencën të veshë këmisha dhe kostume. Po. Po edhe vedatit i ka rënë nur, imagjino. Po. Faleminderit. Çu më thonë edhe mua kush është Shazam vedat? Po çfarë lidhje ka vedat me Shazamin? Po pra. Jo, duket si burr mbartë, mbarsës. Shiko, m'bën sens kjo që thotë Aulona, sepse po tash jeni edhe Roelën. Roela më kujton sot atë këngën e famshme kur më vjen burri nga stani, fër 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 bën kjo fustani. A po bën fër fër fër, ha? Ja, për ty ja, s'më bën. Mos kimë rak. Aulona, me që të ti përmën dhe gocat që janë bërë shumë të bukra edhe duket që janë, kanë filluar të zhëvishen nga pak, unë do të përmën me ose pa lejen të ndë, dëgjojeni këtu ju dhe për ata që në ndjekin që Aulona ka një program shumë të mirë për të arritur trupin perfekt para verës në kohë rekord. Aulona, më trego pak për statistikat e tua. Oh, statistikat e mia, po... Po, me gjë është në formë Aulonën, programi online që ti mund ta bësh kudo ku je, në çdo cep të globit, stërvitje dhe regjimin ushqimor dhe po bëhen 4 vite dhe gocat kanë arritur rezultatet jashtëzakonshme deri në 15-16 kg për 8 javë, për 2 muaj. Normalisht ato që janë që janë shumë bipesh edhe humbin shumë kile me shumë kollaj në javët e muajve. 15 kg për 8 javë dhe bëjnë në shtëpi. E bëjnë në shtëpi. Bëhet në palestër kushdo dhe kush mund të shkojë në palestër. Po mund të kesh rezultate një soi të fortë më në shtëpi. Po po, patjetër. Se nëse ndjek një regjim ushqimor dhe nëse bën stërvitjen, patjetër që ti mund të kesh rezultate. Se ky është një problem shumë i madh që vajzat dhe gratë kanë, nuk kanë kohë, shumë nga ato që jetojnë jashtë nuk kanë mundësi, kanë ku të lënë fëmijët, nuk kanë hapësirën e duhur dhe të stërvitesh në shtëpi është shumë kollaj dhe shumë me rezultate dhe mund të bësh super trup. Sepse gjithë e lëm për do antikin pushime për në fund, për fat keq, më them gjithmonë duhet stërviten gjatë gjithë vitit është idealja. Po kush nuk e bën këtë, të paktën ta bëj për 2, 3, 4 muaj para. Po, kjo është perfekte në fakt. Un kam qenë në dhjetor që them tani fillon puna për trupin e verës. Në fakt, është një shprehje shumë e bukur. Puna për trupin e verës fillon që në dimër. Oh. Nuk fillon dy javë para pushimeve. Po programin e Aulonës po, mund ta fillosh përpara verës, Aulona. Unë që të besoj verbërisht. Nuk ka tavolinë dhe mbledhje me familjarët e mi, me shoqërinë time që unë nuk them se sa respekt të jashtëzakonshëm kam për vullnetin tënd, vërtet. Edhe të shikosh Aulonën me gjithë vetbesimin që nxjerr trupin e vet në Instagram, edhe si përvizohen ato muskujt nga kavilja e deri tek kjo këtu, si quhet? Na bëre me tur tani, na bëre jo, po, me tur. Vërtet, është vërtet. Tani do filloj me programin. Do flasim pak për ty tani. Edhe. Duke e lidhur me një histori që ka ndodhur javën e kaluar, ne patëm një moment shumë të paqartë të Roelës dhe të Vedatit, kur u duk sikur pati paqe mes të dyve pas shumë trazirash që kanë patur mes njëri tjetrit prej një kohë relativisht të gjatë. Pati paqe, pati një kërcim, pati përqafim, por ende jo një takim. E çuditshme është që të dy duket se po i linin rrugën hapur njëri tjetrit, por në fund të programit, kur pyetëm për të zgjedhur takimet jashtë studios, Roela nuk e zgjedh Vedatin dhe as Vedati nuk donte të dilte me Roelën. Pse Vedat doja?
O, është arsyeja se me pa dhe Rojela dhe reagimet që ka i banë Rojela spontane është pak e çuditshme. Edhe ndoshta më ka dashur kohë për ta shikuar se çfarë plane ka Rojela. Okay. Dhe çfarë mendime ka Rojela se mirë. Nuk i ka të kuptueshme aq sa i ban çështja rrokë mendja. Mirë. Tani shikoni se çfarë do bëjmë. Ti do marrësh borbardhën tënde dhe do shkoni te Këndi sepse keni një takim sqarues. Dhe unë shpresoj, uroj dhe besoj që ky të jetë i fundit takim sqarues që ne shohim mes ju të dyve, okay? Okay. Si buzesh? Shkojna. Shkojna. Je bën shumë e bukur, komplimente. Faleminderit. Duhet ta kesh edhe printën, isha se don jam shumë mirë. Son e gulak nena. Ah. Ma mirë të shoh. Më shef më mirë kështu. Po tani kjo ngjyra kuqe e di që çfarë do të bëj ngjyra kuqe ime aty. Ngjyra kuqe çka më bën gjithçka? Çfarë pra? Përfshin shumë sen ngjyra kuqe. Çfarë? Ma thoj një atë pak. Do shta më intimidon? Mos u skuq, s'ka problem, mos u skuq. Mos u skuq. Mos u skuq, na. Mi merr fjalë ndoshta. Apo si? Si është ajo nga ngjyra e kuqe? Më trego pak. Çka të bën që më kthi te unë ose më mendu? Shikaj, A më shtash për folmi drejt. Dhe mës të folmi me prapa dhja. Jemi një moment që ndoshta du t'japmi një vijë kësaj punës tonë. Ta e përën pak. Po jo dhe shumë. Pak. E përbalon? Unë e përbaloj edhe në shpinë me t'pas. Atëre, wow. Ta, i pa përbalu shumë jam? Se di. Ose... Dhe me sot, dyshime dhe mija. E pa, ato jam principet e minja. Shikaj, të kam përqafuar, kam kërcyuar me ty. Se vërtet e kam djerë që të kam lënduar. Shumë, një pak. Dhe ma dhe kur the jam i lënduar, kam zemër, po më shifje mua në syrë. Se lëndimin më të madhe kam orë për teje. Për mua. Edhe pse... Edhe unë lëndimin më të madhe kam orë për ty. Lëndimi jam akon në bas gjisteve tua. Ti nuk i lëndu se unë të kam lëndu ti. Në asë një moment, kur, këtu në mision, unë së të kam ofendu. Rritja zonit anë diçka tjetër. Në asnjë moment vetdoti nuk kam. Kur të kam ofenduar? Bëjeni pa. Shkam kjo puna juve në Amerikë. Ishim ulur fiks në këtë vend kur ti më the mua mashtruese ordinere. Mos më thoj mua s'm ke ofenduar. Po s'është ofendim ajo, ti dush me vlerësu. Pozitivitetin që kam. Po jo, animoj këtë pozitivitet. Të lutem. Moj këtë pozitivitet. Nuk po ta prish. S'm ke ofenduar. Po thjesht unë kam vepruar mbas veprave tua. Ti ke vepruar se. E kam thënë çaj jeti po. S'paj për sëritë sot, për... ja. Dhe bojë më arrogant, po të marrë me të mira sot. Më sanit e thujnë shka ke vedat, apo si? Ja, po ke meritoj, edhe lëndimin që ma bonë, ndoshta e ki bonë. Ndoshta dhe pi dashnis, që është po thëmë ti, ndoshta dashnin e shfaq. Po më plas kjo zemra, a zot nuk di qa të bëjë në këto momente. Qa po thët kjo zemrë? Të do shumë zemra e ime. Në do? Shka e kishë i kimi jo direkt në suqim këshirë, as njerë kështë të sëmë këshirë. Oh, Megi. Shka kjerë. Apo pse jam bën ashta i bukur? Je bërë si dhëndër sot. Po, dhe nuk di si të përballoj. Ah. Vetëm nusës po gjenti, po hajt. Po në nusën nuk duhet të gruaje. Do grua, do të jetë një nusë pastaj grua për ty. Unë direkt në fazën e gruas duhet të shkoj. Ja. Yeah. Do të them për çfarë po sqarojmë ne këtu? Mund të më thuash ti? Po, ja, për lëndimin që e kisha prej teje, është pa. Është rënë edhe sot. Kaloj lëndimin, çfarë tjetër ndjen ti për mua? Çka ndjej për ti? Po, është fjalë e madhe më ndjej diçka për ti. Pa ke ndjerti. Po ndoshta të kam gjanë pak, është... Më ke gjanë. Po ndoshta pak të kam gjanë. Pak. Sa? Pak. Sa? Po më orë ti si e vlerëson. Kjo fjolla pak është shumë që unë të thëmë këtë. Pa. Edhe as kujtë për femnëve si kam thonë që e kam gjanë. Më ke gjanë. Po, ndoshta pak. Do është gropojsh për me thonë sinqerisht kam gjanë komplet. Po shqyë qyra, zotë kemi pritur këtë moment që nga Amerika që e unë për këtë moment. Ai, shika si pës qeshë. Më në fund na bëre të buzëqesh. Më në fund. Se vetëm kam qarë. Po ne më jemi me çlimet kaq tash po. Ah, po po, ja. Ja vetati vërtet. Po pi dashni, jo kështu, na po shkak i bëpret. Po 5 minuta me dashuri. Me dashuri. Po më thoshim dashuri fluturon më sa më. Po nuk fluturon, ku vetë unë? Fluturon në Amerikë. Po ndoshta. Ja, se të le dot vetëm pastaj. Ha? Të le dot vetëm. A mendon se s'kam shpirtun tonë era apo si? Kemër e ke. Seriozisht, çka po mendon për mua? Seriozisht po të them. Çka ke punë jote? Ti ke ardhur me pretendime. Po, me qëllime. Ti ke ditë me qëllime pretendime. Ti ke ditë se kush janë vedoti. Po. Ti ke ditë se çka do vedoti. Po. Pse s'vazhdove në atë rrugtim? Sepse ti se ke ditur çfarë do ti si mashkull. E po ti u dëshmi hapësit mos e shkadu. Dhe 34 vjet. Dhe në këtë moshë, do të thënë duhet ta kuptosh 100% se çfarë do nga vetja dhe nga personin që ke në krah. Unë s'po tas një person në krah. Personi që do.
Po ta kisha pas personin kra, e bukura po të shikon ti në krajnë tem. E mund të isha çdo gjë që ti ke dashur një efemer. Mund të ishe, por nuk dashur. Die, nuk die ti si të mbaje rojla. Nuk die ti si të mbaje rojla. Rojla, ti duesh mu me mojt, jo në ti. Ja, e ke gabim. Apo si? E ke gabim. Po ti e burnesh, e ke thonë fejtës burnesh. Jam burnesh. Po, jam. Edhe? I mban me këto fjallë të mija. Fjallë për fjallë i mojt, i kam shkryt dikon dështë. Qa për apën kjë prill, të nëzjerve dati në vërtet. Po prillit gjithë kanë e kanë zirë nga veta. Qeni lullet qelve dati. Vedati ja ka një qelë, po s'ki orë në morerë. Ki morë pak erë, apas njerë s'u ki morerë. Erë? Po. Manë shumë erë të mirë ti. Dala, qëfar erë manë sot? E mirë. O me kësiton ka pëmë prekë. O me ki të ndaluar kjo 4 minuqë, se nuk e di. Unë dze shumë? Unë dze shumë situata. Qa ndjenë ti, Rojla? Ndoj një herë ndjesi kur s'ka ndodhur asgjë me Vedatin, pasa do t'vime në realitet. Jo, flas tani pra që unë nxej situata, qa po ndjenë? Qa do t'bësh ti? Kur shikon Vedatin aty taj këndi kush, qa t'vjen t'bësh? Më vjen t'a puth shumë fort. Po qëfar t'ndalon? Vedati besoj. Po në djallë gjdo gjë, Rojla, në djallë Vedati, në djallë dyshimet e tua. Mas më refuzon, moj Megi. Të refuzon? Pse vajtë që refuzohesh jeti? Ja. Rëmbeje, Rojla, rëmbeje përfjen. O, Vedati, po ti pse ullë kokën? Ka turp. Ajo, do të të puthe ti rikëshu. Tani largohesh ti. Tani që më nëzef situata largohet kjo. One me pëlqen, ndoshta se zdu të... Kam njëshin e më këndëshin për vetës, s'ka herë jo. Qa ka Vedati? E prishim, o Megi. Se? Do t'i shtekon, ndoshta njëtë andjesi edhe prej meje, po... Do t'me prit momentin e duar dhe me po se... Kush do t'jetë Rojla. Dhe në të moment shka one t'a baj një puthje... Për mund ka shumë do me thonjë, se s'moj vesh me t'puth edhe nejse... Edhe për mua, se unë dërë mëso s'kam putur njëri tjetër këtu. Po, edhe s'ki për t'puth as një. Oh, asë ty s'po t'puth do të me këto putha më natere. Dhe i vjen e dita me m'putha dhe mund, është ta. Aaaa... I pari dhe i funit. Ajo gjë është me të ndjerë, zëmë e ima. Po? Ja, hajte, me jepim për qafimin që s'po me putha. Ja, ja, këshu, ullur. Ajo mirë. Ka majtë gjëra edhe ma... Me qëfar? Me qëfar? Me vlerë. Ti i guzari, ajo okej? A jam okej, qa kije, po më hikëzoni se më kihim teritor të emin. Në një herë më s'fall shumë. Po? Po. A, po mirë. Në të vlerësoj të shënë, jo. No. No! O, ve, das, dhja ka që të virgjër unë të. E, po virgjër jam, dhe qem... Dhe vjen e momenti. Ve, das, e ke seriosisht? Kam thonë që në atë moment qka e puthë, ndoshtë në atë moment e marrë edhe dalë për këtuna. Nuk mëjnë e me puthë dhe nesër me bodi qka që ndoshtë ta mu nuk më pëlqenë. Po pëse me ti mendojnë që Rojla po të puthë i ty nesër do... Po jesë me në altar me ty? Për një puthë e ka shumë vlirë për mua dhe nuk mu në të shqipë mas gjithë një qastit, një rastit këtu që ka ndodhen. Edhe marrë të dhe me thonë hajte për puthë mua edhe ka mu ka mirë. Jo, du t'a shikoj me kalimin e kohë se t'ish ka banë për mua. Po të ndjesh shumë në këto momente. Më kisha munguar. Po më ndjesh shumë, po ndoshta nuk ka reciproke. Unë e duna me t'ndjej. O veda, t'lute me reja, ija, mërzit e farë. Kërcevi aq buku me mua, me ki nuk për të këtë. Ajo të rri në prejër të thotë që kam shumë dëshirë, ta një t'jema fërteje. Po mirë, janë momente shumë i kam... Po të preke, po O Vedat, më dëgjohë, nuk po puthesh, po të putha jo. Ti nuk po puthesh. Po që po banë? E mbanë Rojla për gjësin, jo ti. Që po do? Bo dalë, qipën në nëjtë. O knaqe? O knaqe shumë. Krucifikohet. Që po banë? Bëja të që ndjej. A jemi këtu për ndjejat e vërteta? Po, pra. Me pëtë se që pra ndjej unë në këto momente? Po. Okej. Më bënë e këtë. Të një mërë si të duash. Zbeso se ishte puthja si mund të putha mirë në të vërtet, por po e marë. Po ndështë tani s'di me puth. Të mësoj unë. Më mësoj të e, po. Ndështë atë të qesë me rakë, mësane. Apo si?
Kam reakse mos të pëlqej shumë pastaj. Po çka ki? Pse s'tregon me vepra? Me vepra e tregova unë os s'po e kupton dot tër bota ç'po bëj vepra unë për ty. Po? Po. Dhe? Të pëlqeu pak më duket. Ajash, të pëlqeu pak. Ajash mendimin, po ti po pse po fol për mendimin tëm? Se ti po pëlqesh këtë. Po hani tonë po pëlqesh, po pse po fol për mendimin tëm? Sepse ta lexoj mendjen. Ma lexoj, ke fillon me lexoj mendjen. Po. Pse kam hapur në mendjen ti më lexoj? Ke shumë madje. Ha? Po lësoj këtë gjest, po... Po t'ishtë e kam ma bukur, t'ishtë e kam në vajqe... Radhe sjetër dhe jetë më bukur. Radhe sjetër më bukur? Shpresoj, pra. Unë me gjari të atë që doja, kështë që... Po më duke se ka pëlqyer shumë me gjë, pra ndaj e lash pa fjalë. Po pse po bëndë në qikë rezistenca e? Se ka pëlqyer shumë, pra. I ikën fjalën, në gjeli, shko. Neda, ma shpjego pak pse Loela ishte shumë ftuese ndaj Vedate dhe Vedate shumë hezitues për të shkëmbyer puthjen me Roelën. Sepse... Qa frike ka Vedate? Jo, nuk ose ka frike. Vedate ka ca parimet të tia që ne a njohem dhe a dim. Dhe shumë shpesh a i ka treguar që ndodh dhe që ti vë për para një ndjesie të momentit ose një situatë të momentit. E vlerësoj shumë që nuk jam ohoj gocës puthjen, pavarësisht se mënyra se si po e trajton të ajo, po më step të pak, se thash nuk do lëre, po jo e kështë ndarë mundjen të përfiton të nga situata, sepse të ndjente. Dhe mendoj që bërë shumë mirë që nuk jam mohove vajzës të bënda të që ndjente, sepse në fund ditës ti duhet ndihesh një djalë shumë krenar për veten tënde, që pavarësi se ka ndodhur çdo gjë mes jush, ajo prapë të dëshironte aq fort për të ndjerë dhe për të puthur. Dhe unë mendoj që kjo gjëja është vetëm e bukur dhe nuk duhet lënë për të bërë pis nga asnjë lloj komenti që është ndryshe nga ky, ndryshe nga bukuria dhe nuk ka Vedat, më beso, nuk ka të keqe dhe nuk ka gjëra negative që vijnë nga dy njerëz që puthen, që preken edhe që japin dashurinë njëri tjetrit. Gjërat e këqija ishin për turp. Kjo është vetëm gjë e bukur dhe për të vlerësuar. Nuk është turp, më beso. Ajo goca të puthi dhe ti e lejove dhe u tregove gentleman, kavaler, shpresoj ta kesh ndjerë dhe ti njësoj, se sigurisht ta kesh bërë dhe ti shefin tënd si e bëri ajo. Po, na kishte marr malli për një skenë, të tillë dhe merdi mirë që ndodhi, më pëlqeu që ndodhi. Po ky vibracion vetbesimi që po reflekton Roela, në fakt është mbase javët e fundit, që kur është shkëputur nga Vedati, dhe tani që është ulur aty, ka 4 është shumë ndryshe nga Roela që ne kemi njohur në fillim. Dhe e nisi me indiferencë shumë të madhe takimin, gati në tallje. Fliste me Vedati, nuk e shqetësonin më, duket që gjërat nuk kanë më një peshë aq të madhe për Roelën, mërzitë që ka marrë nga Vedati dhe dëshira për ta puthur. Roela do të ketë diçka me Vedatin? Apo kjo është hakmarrja e saj, dhe thotë unë sot duke më e bukur se kur? Unë nuk mendoj që është hakmarrja, unë mendoj që... Jap pak nga shia ime edhe adios. Roela i ka qëndruar e vërtet ndjenjës e saj nga fillimi deri në fund, po nëse deri tani kemi parë Roelën pak viktim, po them që po e ka bërë Vedatin të vuaj, Vedati e ka bërë Roelën të vuaj, që nuk e ka në kontrol ndjenjën e saj, pëlqimin që ka për Vedatin, tani vendosi që të tregoj dhe një anë që nuk ja kemi parë deri më sot, anën e femrës fatale. Anën e femrës që merr atë që do për atë djalin që do dhe ka ndjenja dhe e ka treguar që në fillim. Kështu që në këtë mes, në midis tyre të dyve un pash ndjenjën dhe mendjen, sepse un nuk mendoj që Vedati nuk e donte puthjen, po Vedati siç tha Neda është ai djali që bën ca llogari, mendon për ato njerëz që po e shohin, ka frik t'i lëshohet ndjenjës plotësisht dhe e ka treguar gjatë gjithë rrugtimit. Ndërsa Roela e bëri në mënyrë fare të lirshme dhe donte t'i shkonte deri në fund dhe ja arriti. Shpresoj edhe unë shumë që edhe Vedati ta ketë shijuar dhe mos ketë frikë dhe mos ketë pengje pse e bëri këtë gjë, jo, sepse une... nuk ka asgjë të keqe të puthësh dikën nëse ti e pëlqen dhe do ta puthësh, sepse unë jam shumë dakord edhe njësoj si shtemi për femrat që një mashkull nuk ka të drejtë t'i afrohet deri në kufirin që ajo femra vendos dhe për meshkujt vlen kjo gjë. Që një mashkull nuk ka pse të puthi dikë vetëm sepse i shkon mendja femrës ta puthej. Po unë e di që nuk ishte rasti jot ky. Unë e di që ti do ta puthësh, edhe ke dashur gjithmonë ta puthësh atë vajzën, por ego nuk të lë, krenaria nuk të lë, opinioni nuk të lë, frika se çfarë do mendojnë të tjerët. Dhe mbase ka ardhur momenti që të çlirohesh pak më shumë. Kjo është, kjo ka vlerë shumë, domethënë opinionet e juve, sidomos edhe një herë ma ka thonë edhe Neda një opinion edhe në të cilën e ka marrën shumë e vëmendje.
Tani, gabimet e kalume, në të ardhmen du të mi përmisun dhe du të me hec avash avash. Unë mendoj se po ta kish pas, Rejla, ma shumë vëmendjen të une, do të isha shumë ma i lirë dhe shumë ma javë. Dhe këthenat e pika që unë i mendoj shumë gjërat për qenë afer Rejles për një puthi ose për diçka tjetër, do të kisha pas normal që edhone shumë qef ta puthi dhe sidomos tjetë puthja e funit dhe dal nga kje emision, se në atë moment shka unë e puthi dikan dhe e njëj dikan, mendoj se ka rritë momenti për të shpallur ata që e njëjmi dhe për të tregu se jemi bën njëri për tjetërën dhe me dal nga kje emision. Ka një gjë, o Vedat, unë mendoj që në këtë, kam kuptuar nga përvoja ime modeste e jetës, që është utopit flasësh për dashuri pa kompromis edhe pa bashkëpunim. Është realisht utopi. Dashuria që ndron tek kompromisi. Sigurisht, pa shkelur veten, pa vrar atë që ti e ke të rëndësishme, pra identitetin personal, po dashuria më e bukur edhe më e qëndrueshme është ajo që punohet për të mbajtur dhe për të investuar çdo ditë. Dhe ajo goca, unë e di që do ketë një publik shumë të ndarë ndërmjet të lumtë Rojela që bëra atë që ndjeve, por dhe ti si shkon e puth të djalin që të ka mërzitur, të ka lënduar, të ka trishtuar etj etj. Ajo zgjedh të bëj atë që ndjen për ty. Dhe un shpresoj shumë që ta marrësh ti si mësim që, okay, kjo goca po bën këtë kompromisin e madh dhe këtë luftën për mua, mbas edhe ti duhet fillosh pak baby steps, kur i thon, pra me hapa bebe të vogla, ëh, sapo merremi me Vedatin. Po e di pse merremi, sepse ja vlen, sepse shohim që ka një diçka të bukur mes. Është overthinker. Mund të jetë, po kur shohim që ka vërtet një gonxhë, pse mos e uitim për të çelur, për ta bërë trëndafil. Rejla ka marrë një lloj liksie sot kur e shikoj. Për fare Vedat. Rejla. Unë nuk do doja të isha vend Vedatit me Rejla sot. Mirë. Sa të presim. Unë mendoj që mund ta quajmë një 4 minutë shumë të produktiv. Po 4 minutë produktiv, po mendoj që mund të kemi një ribashkim në termat që ju keni qenë të përputhen, absolutisht jo lidhje apo romancë. Mund ta themi këtë? Që ju mbase do ta konsideroni sërish të vazhdoni të dilni me njëri tjetrin? Mbase. Mbase. Bravo Rojela, nga ty e doja fjalën e fundit, uluni në vendet tuaja. Wow. Pa vaza me lumë të sot. 3, 2, 1. Vedat, ba afro Vedat, se mund të iki, jo për gjë. Ba afro. Nuk um hikin gjërat që unë i kam. Ba afro se mund të iki, jo për gjë. Pas drejtë, e ka thonë, wow. Ka 6 muaj që e thot në emision, që mua s'mu ikin gjërat që i kam. Të gjitha i kanë ikë, oneta, të gjitha i kanë ikë, ojetë. Keni që tjetë për të një të dy? Ja, unë gjela pa fjallin këta. Rojela po fletë me portretin e sajtë, më thënë Rojela, më po ta shohësh, është kisha kohë pa e parë, ka këtë qelën, ka këtë busë që e shumë tikë zvezolen, është shkëqen. Edhe kjo duhet të thotë shumë, Vedat, mëso të ledzosh, të lutem se... Olona, unë gjithmonë kam thonë se po ta praj fjallin më falë, e vlerësoj vetëm për shumë gjëra dhe ja di kapacitetin vetës shka mujmë i dhoni femnës. Dhe ja pra faktu. E di se t'ka dalë nami, o Vedat. Ka dalë nami, them, po... Mbyllet diskutimi i Rojelës dhe Vedatit këtu. Na surprizoni në vazhdim. Kalojmë një herë tek diskutimi tjetër. Kemi Buçin dhe Erikën që kanë patur një javë me tension të tmerrshëm. Kemi patur momente shumë të forta në studio dhe duket si një histori që zorë se mund të rimë këmbet. Dhe kjo na shton dyshimet, pra dyshimet për këtë na shtohen edhe më shumë pasi Erika zgjedh të dalë sërish në një takim me Muratin. Edhe pse në fund Erika të javës kaluar u duk se po lije pak derën e hapur për Buçin, patë një lloj ndjenje faji dhe për ulësie për para gjestit që bëre, do kisha menduar që në takim do kishe zgjedhur Buçin, por ti në fakt vjove të zgjedhësh Muratin. A ishte shpatulla jote për të mbështetur? Po dhe Murati e ndjevje. Ka qenë një javë shumë e ngarkuar, pasi gjithë rrugët im ka qenë pak i ngarkuar këtu dhe thjesht doja të zgjidhja Muratin, ti shpjegua këto dhe ndjesha pak më mirë. Ishte vetë nga kjo arsye? Në takim të parë unë ndjeva shumë mirë. Okej, mirë. Atëherë unë besoj që ne më mirë e shikojmë se sa të na e shpjegoni ju se çfarë ka ndodhur. Ndjekim pjesën e parë të takimit dhe e komentojmë. Round 2.
mura të gjithë kjo kafe kështu kaq herë. Po, unë jam mësuar që të zgjohem herët mëngjes. Edhe zgjodha se të marr ty për mëngjes, tash ti do të jesh mëngjesi më i bukur sot edhe prandaj. Madje edhe pse u shprill dhe shikon çaj xhupash kena vesh, ishte shumë freskët mëngjes. Zgjodha tani ditën me Erikën sot edhe prandaj e solla dhe tash të pi kafen e mëngjesit me Erikën. Një javë lodhshme për dy bisedë, po. Super shumë. Shumë e ngarkuar, nuk e di. Kam qenë pak në ajë, them të drejtën, kam ditur si të veproj në shumë momente, qatë të them, qatë të mendoj. Kam qenë shumë e ngarkuar. Okej, do shta ishte i veprim, jo i dur, nuk e durar të rëkas i veprim, por që deri diku kishe drejtë. Sa për veprimin, asë unë si jam dakord, ishte diçka e nxituar, po që e meritonte. Tani u bëra pishman se është akt dhune, po që reagimi besoj se ishte i mjaftueshëm pas asaj që pas dhe pas asaj që prisja. Dole pa nga vetja do thush edhe? Po, dole nga vetja, dole shumë nga vetja. Edhe për këtë ndiheshim fajti? Po, se dole nga vetja dhe dole për një person që nuk ja vlejti, një person që në ka shkë njërë, në një farë mënyrë edhe është adhër me sinceritetin tim, me pëlqimin tim, po që ashtu si dhe me gjitha, ma di kur gjem pak më shumë apsi, bëm pak më shumë, po ja lejove e bëm, kështu që. Jam penduar pastaj edhe për pjesën që i dhash puthje, jam penduar shumë që e dhash atë gjithat puthje, një personi jo të duhur, personi që më shkënjevi ka i shumë. Rika, me ndonë se do t'ishte kundra përgjizjaj, po mos t'ishin kamrat, sepse kur ti u qove për këtë kaj, momenti që majti dorën aty janë danë qunat, shu që mu duk i gjest, si gjest dhune. Ishte i sjellje vulgariteti që me lindet drejta të them nëse s'do kishte kamra, mund kishte agravu situata. Se po m'diesho shumë siklet, e para po m'vite shumë turp të shikoj aty në sy, them të drejtë kam qenë super ngarkuar këtë javë. Nuk doja të ngarkoja edhe shumë Muratin, duke i shpjeguar edhe më shumë dhe me më detaje, se qa unë t'ja të mam di, po ja thash në mënyrë të përgjishme. Nuk e di, është të tepërt edhe nga ana ti. Se për tërsa a i në i farë mënyrë e betë pishma, dhe agravon në atë mënyrë, pëse duhet prapë të vite unë. Në fakt, buqë gjatë gjithë javës nuk ka qenë vetë vetë. Do me thonë, edhe aty po të apysë se qa ka thonë, nuk e ka di se qa ka thonë. I thashë du të putë dorën në Rikës dhe i shëndroj mendimi tim. Fundja aja ka meritua të shpullë që i ra, sepse e thamë dhe më takim që buqë ka qeftë bëhet me gjitha njeshë. Nga takimi me buqë, nga gjitha jo puthje që e para duhet të istu, të fikoja vetën të mami, se dhash gjitha të puthje, në atë takim, ishte takim aq pasionant. Jam penduar shumë për personin që i dhash gjitha të puthje, jo për vetë aktin, se ishte diçka që unë e bëra sepse të pëlqeva. Erika, nisim me shpullën cilën e diskutove shumë edhe në takime Muratin, ti thua se je penduar për shpullën, do me thëmë për aktin e dhunës, se sërish i qëndron mendimit që buqi e meriton të. Po sepse, okej, do është alë thaj jo, për ishte vetëm një puthje. Unë e dija shumë mirë si do shkon të takimi më tuthje, se kam parë dhe një puthje mbra pas kejnat mes këtyre të dyve, këshu që... Ma di isha dhe pak e ngarkuar dhe... Tani, ty qërë t'ka shqetsuar më shumë? Fakti që ishte u bë një puthje, pra që buqi u puth me një vajzë tjetër, apo që kjo vajzë ishte Klaudia, për të cilën ti buqit i kishe dhënë një ultimatum shumë qartë? Nuk e se ishte shumë kjo e dyta, edhe pse, okej, nuk kisha i qef që të dilte me Klaudion dhe të bënd të i gjitha të takim, për dërsa unë e kisha dhenë, dhe unë i qëndroj fjalëve të mija, po ishte dhe kjo pjesa rritë të ndaloj një, të mbaroj. Ishte edhe pjesaj që mu duk si ku po më përdorët edhe pjesaj që thaj që aty në takim që për i vë në sfit, kam thërë nuk jam këtu të vjem në sfit me femrat e tjera. E këpton?
nëse duat diçka e marr, në mënyrën time, po s'kam se luftoj me të tjerat, apo të vijem në sfida, apo të më le veloj buqi. Nuk e di, nuk e besoj shumë të. Ka diçka që nuk e besoj. Nejt ati me ndonë vërtet që Erika nuk e ka qëllimin kryesor për a faktin që buqi është puthur pikërisht me Klaudian. Unë e kam shprehur me qëndrimin tim edhe opinionin tim, mendoj që nuk është vërtet, mendoj që fakti që e ka bërë me, sepse, shiko, mua s'më rri logikisht Erika në deklaratat e saj në dy momente. E ka thënë gjithmonë që mua më pëlqen ai djali, po do dalë me djemë të tjerë, dhe ai ka të drejtë të dalë me vajzat të tjera. Dhe një person që e mendon realisht kështu nuk ngrihet për të dhënë një shpullë, sepse ai po bën atë që ajo e konsideronte normale, po dilte me këtë vajzë. Ajo e ka te vajza, ajo e ka te Klaudia. Ajo mendoj që e kanë vlerësuar. Kjo fjalia, unë marr atë që dua, s'qëndron fare, sepse në fund ditës nuk e morë, e mori Klaudia atë që donte. Fitoi Klaudia dhe patë se kemi smëri, ja një sekond të lutem. Dhe prapë smëri kur thua unë s'kam marrë këtu në sfidë me këtë gocën, do të thonë, o ka sfidë këtu, o nuk ka në asnjë lloj konteksti tjetër që mund të biesh apo mund të zgjedhësh të jesh Erika. Prandaj edhe herën e fundit unë të nxisja që ti të tregoheshe e sinqert. Ju e keni më shumë për turp të shprehni ndjenjat dhe gjërat që ndjeni me njëri tjetrin, sesa të bëni akte të shëmtuara që na fusin të gjithëve në bela. Kupton çfarë dua të them? Po, shumë mirë. Okay. Është shumë kollaj, e vërteta të nxjerr në dritë. Dhe ti, për mua, je vajzë që më pëlqen në shumë drejtime, por ama ke një problem të madh që ajo goca nuk e ka. Ajo është e vërtetë. Ajo e thot siç e ka, siç e mendon, siç e ndjen dhe merr përpara çdo gjë të mundshme që mund t'i vi. Ti nuk po tregohesh e vërtet, nuk po tregohesh e vërtet me veten, nuk po tregohesh e vërtet me Klaudian, kam apsen, nuk po tregohesh e vërtet me Endin dhe në fund ai që mua më vjen më shumë keq është që nuk po tregohesh e vërtet me Muratin. Pse merr shkretin në loj, rrini, mbani pavërtetësinë tuaj të tre, por ama ato pse e merr në loj? Ky është Murati. Okej, futa në loj. Murati, sa pa i pranovi që në fillim takimin tim i bjesh foto vetë. Kjo është problemi. Për dhe saj pranovi takimi. Nuk do të insistoj. A i saj që se kam problem dhe pjesën e pusjes dhe të gjitha, po shpo flasë për ato, po flasë për ato që ndjenë t'i këtu. A s'po e përdor Murati, një pusje në fushtonë në mundë si vlerë. Erika ka pasur dhe një triumf kur është futur në program si vajza që bëri hapat e nëzituar më shpet nga të gjitha, vajz shumë e hapur që ju hodhë në krah, buqit, kam të buqit, nga pusjet, takimet më pasionante që ne kishim parë deri në momentin që Klaudia doli me buqit. Nuk jam dakord me Nedën fare. Në momentin që i thot nuk e treguar e vërtet, sepse nëse ka një njerëz që është treguar i vërtet këtu që në momentin që është futur në studio, ajo është Klaudia. Më fal, është Erika. Po Erika po Erika është të vërtetës tani. Jo, Erika po është të vërtetën, po sepse kam parë dhe veprimet e atij tani. Erika po thotë që është lënduar. Ti bie në gjunjë aty. Çfarë ku po i fshin? Në çfarë momenti po e fshin Erika të vërtetën? Sepse Erika po thotë që unë ndihem e lënduar, po pranon që kam gabuar dhe me shumë të drejtë për mua, i vetmi momenti gabuar i Erikës është shpulla që ajo kërkoi falje sepse shpulla nuk e justifikoi dhe nuk e pranoi pa çfarë se kuptoi gjithë përshtjellimin e saj. Pastaj është Klaudia vajza, nuk është Klaudia vajza që e shkaktoi këtë, po është dhe Klaudia sepse vetëm për faktin që Erika, ajo e tha që do isha mërzitur edhe për një vajzë tjetër dhe unë e di që ajo do isha mërzitur për një vajzë tjetër, se kur ti bën gjithë atë gjën që ajo bëri në ekran, duke menduar mamin që ajo përmend gjithkohon, sepse të gjitha këto i kujtojnë fisin, familjen dhe reagimin që do ketë, ai djali, edhe sikur të kishte ndjenjën më të madhe dhe unë nuk kam asgjë me Klaudion, Klaudia nuk kishte asgjë për të humbur, e bëri, bravo i qoftë. Ai, për respekt të ndjenjës së saj dhe të faktit që u lëshua që në fillim, nuk duhet ta kishte pranuar dhe nuk duhet ta kishte dole. Shumë mirë, po ti po thua ndonjë gjë që po them unë. Sepse ajo po di pse. Ajo do të kishte pranon prapo çka me Murati që del në takime me ja Olona. Ne do tani të gjitha vajza. Është e mirë, është e mirë. Po ke kom nuk ka femër të ngrihet në këmbë dhe të ja kapusi një shpull një djali pa e ndjerë, ndjen ajo të djalin, prandaj bëra ato. Nuk ajo e ka bërë dashuria që bëra ti. Atë pse po bën mua filma këtu do të ato çunë. Jo që më ndjeva mirë. Po ça u ndjeve mirë, po ja bën se di që e ke humbur ato çunën aty dhe po tenton me këtë tjetrin. Po kjo po bën prandaj është e vërtet pra. Ço ndodhe në jetë? Nuk ndodhe në jetë. Jo që më ndodhe, s'kam bërë ndonjëherë unë më. Po fakti që nuk e ke bërë ti nuk më thash nuk do. Sepse duhet pas mundin, është gjëna po s'bëhet. Ka njerëz që kanë teorinë që flumi del me bluhet. Po,
tani më duhet të keqë zakonisht është Murati ky që i ndihmon edhe vajzat, ndonjëherë mund duket dhe sikur e përdorin, po ajo ka gjithë të drejtën e botës të provojë. Pse e bëre më Erika? Pse e bëre më Erika? Pse i gjuajte? E, po sepse ti më bërë po, mua pra, namin kur dola me këtë dhe e meritove. Jo, më dilë me zonjë aty si bura, thua e pa më arë të rrasë, të dua shumë o vla. Dhe të të shofë ty duke u puthër me këtë gocën, më vrave, më lëndove, më theve zemën, dua të janë dhe në dhe në dhe në dhe në dhe në justifikoj shumë me takimi që ishte me Muratin javën e kaluar. Ok, ndoshta dhe të takimi kam qenë akoma shumë më ngarkuar, unë kam qartë të takimi. Sepse isha shumë e ngarkuar. Po tani po e them, dhe unë aty nuk i kam shprehur ndjenja. Që ta përdor. Mirë, atëherë më thuaj pak, është dëshira, je e vendosur? Është domethënë je e vendosur kur thua që jam penduar për puthjen apo është egoja jote e lënduar që flet dhe thot jam e lënduar për puthjen? Ne të themi që kam pak ego në madhe edhe më lëndohet kollaj. Çarkë? Kam ego në madhe dhe më lëndohet kollaj. Domethënë se thell nuk je penduar për puthjen. Jo, unë thash puthja më pëlqevi. Shpenduar për personin. Normalisht do të pëlqej puthja. Po sepse ja kesh përdorë. Ende. Jo, po ti... më fal. Është një gjë e vërtet që u puthëm me vërtet. Ishte edhe puthja se në një herë puthe rrim 2 3 5 6 një vit me njerëz edhe në fund të ditës kush u puthemi nuk përshtatet puthja. Edhe ishte një gjë që mbahet mend, besoj. Pa, është një nga puthjet më të vërteta që është dëngtu edhe unë nuk dua të krahasoj puthjet sepse është budallik, çdo puthje ka historinë e vet, brenda ndjenjën e vet, po nëse do krahasoj me puthjen e Claudius, patjetër që puthja juaj me Erikun ishte puthja më e vërtetë dhe më me emocion. Është vërtet. Diskutohet dhe prandaj mua më erdhi keq që ti e hodhe poshtë, sepse ishte e vërtetë. Për kokë ti më s'kam thënë asnjëherë poshtë. Nuk e kam hedhë poshtë. Ne shkove puthat se si hedhë poshtë. Vini natë ndi që Erika thotë janë penduar për puthjen. S'është penduar, e shofëm se madje më duke sikur është penduar ku ka dalë me Muratin, se sa përpuzën, jo për gjë. Shumë gazmore, shumë gazmore, da qëmë ke portokallia mas i të marim tut. Okej, tani, kam një anoncim për të bërë dhe riktheheme. Zgjidhja për problemet me kockat, artritin, reumatizmin apo mungesën e lëngut sinovial ka vetëm një emër, Oben. Pas 4 vitesh punë dhe besueshmëri, Oben, suplementi 100% natyral, ka vërtetuar se mira pacienti kanë harruar një herë për gjithmonë problemet që lidhen me kockat, nyjet apo kyçet. Rikthimi në lëvizshmëri normale fal Oben është kryefjalë mjekësisë bimore me efikasitet të lartë dhe rikuperim të shpejtë në kohë. Rezultati është i vërtetueshëm sepse suplementi Oben ja ka dalë më së miri të shmang problemet serioze që lidhen me artritin, osteoartritin, osteoporozën, reumatizmën dhe mungesën e lëngut në kocka. Oben ka formulën më të mirë për rigjenerimin e kockave dhe lehtësimin e lëvizjeve tuaja. Përmban 60 tableta, të cilat përdoren përgjatë një muaji, ushqen dhe rigjeneron kockat me efekt të dukshëm që në javët e para të përdorimit. Nuk ka nevojë për recetë mjekësore, nuk ka efekte anësore dhe është 100% bimor. Porosi tani në numrat që shfaqen në ekran në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe përfitoni falas kremin Kafur, i cili është me bazë të bimës së kamfurit dhe bën lehtësim të menjëhershëm të dhimbjeve. Gjithashtu e gjeni edhe në faqen e Instagramit dhe Facebook oben.al. Lëviz nga vendi sepse tani mundesh vetëm me Oben. Alona, do të bëjmë ty një pyetje ende, nëse ti do kthehesh pas në kohë dhe do shikoje çdo gjë që ndodhi këtu javën e kaluar dhe atë që shkaktoi takimi yt me Claudion dhe puthja. Do kishe bërë të njëjtën gjë? Normalisht më. Do e kishe bërë prapë njëjtën gjë? Edhe 5 herë. Do të thënë pas ka bëj gjithë nga Inati. Se na Inati, ai do të kuptoj atë që po them. Po jam xheloz ona apo jo se këtë po thua. Nisë. Do e bëj edhe më shumë. Sa do të kuptosh ti çfarë po themi janë dy gjëra të ndryshme. Atë jashtë tu fol gjëra pa lidhje kur Nikos ishte më bonë, më bonë balt në takimin tim atë gozra atje, për i fjalë që i thash unë. Të bëra un balt ty. Po ti e pe. Ti e pe që un dola me gozë ti fol direkt me gozë. A dikush gabimi jot se ti nuk e shef veten tatë, ti nuk e se ke pasur pasur veten tatë asnjëherë. Ktu e ke gabimin ti o. Ti nuk e shef veten tatë. Ktu e ke gabimin ti. Ti nuk e shef veten tatë në atë që bën. Ty të intereson çfarë nxjerrun për gojë dhe kapesh ke fjalët e mia që oti fjalë dhe faleminderit mi thon asaj. Shkolla sugjeron shiko para pasyrës dhe menon se çfarë. Gjithë po e bën. Dhe kupto veten tatë çfarë nxjerr për gojë dhe ajo që nxjerr ti e vlefshme me atë që kam bërë unë. Jo ashtu siç e mendon ti ke kam të drejtë. Unë e bluj në mënyrën time dhe e them ashtu siç mua më takon. O vlla. Ti je fuci korb, e di ç'është korba? Në Amerikë korbat vijnë kur vdes një kafshë aty. Ha, foli për Shqipërinë, mos ta dinë Amerikën, s'ka korbat me ngrën trupin. Ti je fuci korb, edhe ti ke tregu një burllëk që nuk po e tregon kur sillesi korb.
Jo për gjë, korba është një gjë që vjen kur është tu gati të vdek një kafsh. Ti futu kur kafsha është gjallë, vëllai. Kupton çfarë po them? Kap e gazelin kur është gjallë. Do të kasim na për gazelin. Ai do futet kur gjen hapësirë dhe atë hapësirë ja le ti. Sepse unë nuk jam dakord me këtë, ai apo gjithë të tjerët. Unë e du femrën në meritat më të larta dhe vetes, unë do ta kap kur është në pikën e vetes. Unë do ta kap. Unë do ta kap. Unë do ta kap. Në highlightin e vetës, nuk duo një njeri ose që ka rënë. Ti kap në highlightin e vetës kur i marr kap gjitha. Jo, nuk duo një aty një aty një aty. Në highlightin e vetës apo. Shiqysh si jam ti e di shumë mirë çfarë thon. Falë çfarë kishe bëu ti kishe pikë më të lartë të vetës. Ka qendrimun, e bëj perfekt. Erika, kuptimin më të lartë të vetës Salona. Erika, po si ndihesh ke çuar dy goca në pikën më të ulët në këtë emision? Të vetës. Çe pika më e ulët. Është është. Po Erika nisi pika më e ulët. Nuk të themi gjë më të bëm. Është ulët të lartë. Edhe mori ca fjalë edhe u mërzit. Ato të dy gocat ja kanë qenë javën e shkuar në pikën më të ulët të vetes për shkakun tënd. Më fal. Si ndihesh për dashuria ka komplekse? Se besoj. Më fal një sekond. Si ndihesh të bëre një pikë komplekse? Qëse Romeo Julia do i kishte këto komplekse që po thu ti ne s'do kishim bërë kur poezi. Dhe nuk më vërteton edhe Erika, që i thon me kratit, në momentin që i kam rënë buçit me shpull, nuk të shikoja dot më në sy. Se kishte, jo, sepse më erdhi. Erdhi keq që mora me shpull, se e ka bë gabim. Jo, Lidhia, çfarë ndjen ke ti atë gjë më të tjerë? Ka ardhur keq asaj se nuk mos i të dot më në sy. Po, psikologjia ju është dëmtim kolateral. Ky është një rebound, le të themi. E ke parasysh me se ti më njeh. Por mos të thash se ti mos u shtatën të parasysh. Kush del emri më vonë? Gjëja është çfarë po thotë. Rebound of life, rebound is just mono. A mund të gjoj pak, Erika, pse pate këtë kompleks për para Muratit? E pa të para të gjithve. Pase me Muratin bëra një takim dhe u duk si ku... Se si ka shiu farë. Unë diqa për atë, sepse a është i... U tha, si ku unë diqa për atë... Ti zdoje që të shembe figura jo të për para Muratit. Që ti e një vajzë që mund të degenerosh në dhunë. Po, po ishte do me se në figura me keqe imja, Erika me keqe që mund të dalë në një, isha njave në kaluar. E ditu që do ndjesha keqe, do ndjesha në turë. Murat, a ndryshoj perspektiva jote për Erikën pasi gjuajti me shuplak buqin? Qikon e ceka dhe në takim edhe i thash më duk tama na i njeri që del vërtet ga vetja ke herë dhe se dina se qa po bon jo. Na ka ndodhë gjithë dhe ta bëjmë këtë gjë. Jo, nuk duhet ta shoh më në atë pikë, jo se ka ndryshuar diçka, ndoshta do shikoj më shumë detaje ke Erika dhe të kuptoj diçka më shumë. Se në takim ja penduar për shpullën. Je penduar se ndihesh ti keq që e bëra apo je penduar sepse e ke bërë atë djalin të diet keq me veprat e tua? Faleminderit Ola, shumë pastër kjo si pyetje. Ai e meritovi. Ah, më çon të rri meritove, e di të penduar. E, po ti ke sa dalu me Muratin, ke sa vetë me se shikoj të Muratin në sy, ja ja para, e do të thotë ti më para për këtë para, e do të thotë ti unë ke lehtë se shkova 1 sekond, 1 sekond. Të bëja un takimin me Muratin, që bëri Klaudia me Vuçi, ju që zon kishi çartë. Jo si puna jote me do të kishi çuar për çkuar, tande e përdar. Shikon familja, tande. Ja më çuan çka të duan, të publiku më të më çuan mua. Dali ste pa deri fundit çfarë duan. Unë e di kush jam. Po, thuaj. Se ti thon me kinit. Mos fol se ti ke qenë para, qenë para që ke ofruar të tjerat për desë që kam marrë suçi. Edhe i ke bër brapa, i ke bër brapa dhe shmishë mësove të xheste. Mishë mësove të xheste. Lërë Roelën, lërë Klaudion, hajde me mua. Një sekond. Më ram me shpu, më rrim me shpu. S'ka asnjë gjë. Mund të jap një përqafim të pastër fare, nëse më lejon gjithmonë. Ma jep pas. Zoti ma. Shoft, a jap apo s'ta jap? Për të vërtetën në tonë. Qa të vërtetë? Mos bëj shumë pyetje, vetëm për qafos. Jo, jo, po duhet mja për shërsyë, se s'po... Kam ardo këtë të për qafoj kësho. Të them të drejtën, unë nuk të rrasë asë jemë qafë. Asë njerë. Unë bëra një gjë që unë ndjeva. Qa ndjeve? Si shke bëti që ke ndjet ti dhe unë t'i kam pranu, prisja që minimum... Se ti të pranoj e takimin të beja me Muratin. Pritja, si pritja minimumi. Okej, masoj, okay, okay, pranoj e takimin. Ndo shta unë puta një gocë, e kam gabim. Unë jam bitë një dhe në mënyre që e kam... Më digjo pra një sekundë, se pëtë të lashtë të flisje. Tani, që ose për ty të rathia është një puthje, që kam bëmë unë të kërkojnë djesë, që ose për ty është rathia. Nuk të kërkojnë djesë dhe diku se si na bashkë, po hajtë mo. Për mu, të rathia është të griesh me i burë, Më gjo pak, më gjo pak. Që ka cëva me këngët e Albas Kandera. Se ti e di shumë mirë se ke mendu 2000 herë. Jo, pa, se më gjo pa e se vetë. Edhe pyet e ime shkëtu, qofse ju, qofse ti, ke rënë prej një njeriu që t'ka fut në këngë edhe ka kërcy me ty kur ti ishe t'u vujt
për një gjë që kishte ndodh. Për mua është manipulim dhe abuzim me sipër. Zita them në shqip. Edhe një njeri, jo, do të di një gjë, më do të di të që do të di një gjë. Okej, okay, unë kam se ke bë gjithë ato gjona. Sa vau kënaqja, ha. Siç bëhet ti takimi me Claudion. Ato jo, ata nuk e kishin me vallëzim, e kishin me dur. A nuk i shef të vërtetë ato paktën? Ço të vërtetash? Më tregon se nuk shoh. Sa po kërkon fali ti, po çfarë po kërkon fali një sekond? Një sekond. Për çfarë po kërkon vjeshtë? Hajde, hajde. Edhe s'm pëlqen ti. Edhe s'm pëlqen ti. Mos më prek, mos më prek. Mos më prek, mos si Amerika, mos më prek mua, mo, jo normal ti mo. Mos të prek unë ty, për çfarë po më prek ti mua? Po e pa mos më prek. Tes aty. Tes te karigja. Kërko ke falje ti, surat jot. Për çfarë kërkon falje, për çfarë përputhje? Tes te karigja. Zdum. Se ti nuk ti je më mashtruese se kjo. E di pse je mashtruese ti. Ta them ti për përgjithësi. Po, pse nuk ulesh Erika? Se ti nga kamera këtu po ulesh fokus fokus. Se ti nuk ti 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 kush është fokus? Ti nuk më ke kuptu fare dhe ke kuptu çka ke dash ti me kuptot e un. Okej, se të më kuptoje ti mu, po lëri pra këto gjestet, se janë për klaunat e për gjera. Po jam për këtë këtu që jam mësuar ti duke e mbajt këshu ajde bubi, o zemra, si e si të mund të. Ti kërën prej, ti kërën prej para kësaj pra të pun, po lëre të një. Jo të mund, atë këtu. Po së prek me dorë, më hecë më rande. Po lëre pra ri aty, ullë aty të se së të ndikin me të karinja. Shko të regoj buri muratis, shko të regoj dhe vedatis. Tregoni sa mund të kemi. Kjo që lufton, kjo që lufton me dal kundërshtarja jote, bëri këtë gjest dhe unë ktheva këtë mbrapa dhe ti prap tregosh budallaqe që ikën mbrapa. Do thash pra, unë të dëgjova tani po tjetër ju, mes. Po si jeni ju, më zgjini sa doni ju. Ne mendoj për çafimin, po e ndjeva. Ti ke thënë asaj që morë rrobat, më tha Buçi, mos më jep më me shkëlqim, o vllai, riti mirë aty ku je o boli. Po ri aty më tani. Është shumë për zotin do ta çëm ke portokallia më saj. Po i go vllai, më merresh ti me mua, më tash jemi një nivel fare njeriu vllai. Ky është vetëm shumë të dështuar në këtë rast, edhe ndoshta po bën ndaj gest që pak më përfitu prej Erikës, nuk u pëlqeu. Po dalla unë të rrua gjithë popullit që unë s'kam frikë me tregu njeriu që unë kam dëshirë me çëm atë njeriu. Nuk tregu dy njerëzve, dy njerëz më sa katër. Oj trash, unë s'kam frikë sot. Me them popullin që unë kam qef njëri, ti po lufton për njëri që së do t'y fare që prap ka për të palimu. Ska i dhe ne bëjmë tonë në vlajt, edhe stakin apelqin të apelqin qilë, që që ne bëjmë tonë, po në apelqin u njës të apelqin është nosh. E, shife buqin këtu, ti e me faqë që du unë me dal ti me njëri që mos të rishë mbra për lërë. Bravo. Fakti që ti tu është fakti im. Si është përqesh? Ajo s'të do fare ty më dash. Ska lidhje më. Po pse ti do të më dash? Do të shkoj tek mirë mos ta pëlqen gjithë. Ne këtu kena drejtën me nazi. Bëni deri shumë, nuk shkon takimi mirë, shumë bukur, unë jam unë respekt. Por në fund të ditës unë mund të mja marr për gjafimin e saj. Ne jam u çumë dalëm para faktit që ti e ngri në son ku ja ulu katër. Se si për këtë punë. Hajde, e shpia. Oh, veshje e shile, fakti që ti e ngri gjisin sot është prej meje që të kam dhënë liri me fol. E para, e dyta. Je me faqe që tha Megji një ditë shiqy zoti edhi Murati para, e dyta, e treta. Je me faqe që i thash unë gocës, dim me Muratin se për gjunaf. Mësat, e katërta, e katërta, e katërta, ka thonë kishë din me Muratin. Ti e pasrej që në fillim që unë me Muratin të dajë. Ti do të ashjosh emisionin sa të lejoj unë me shiu ti emisionin. Ti do të ashjosh emisionin sa të lejoj unë me shiu emisionin. E një një gjohet pra si shdu. Ti do të ashjosh sa të lejoj unë me shiu taj që ti e korba që vjen shumë kalamo. Po pra, unë kalama. Mi njëri që nuk ka asnjë argument tjetër përveç të kapet me xhaketën time dhe me atletat e mia. Po ti ke vajt. Po më daj ti vajt e pronarit dhe the të lutem mos mirë me xixa se më sa buçi. Po kishte amon me xixa do të kisha murmur. Po më daj si mi ka thënë pronari, jo për gjë. Ne kemi pak sens asaj që ndodhi tani. Lutam. Ne un buçi o daj, çan këta më të. Janë çik shumë të rrezikshëm këta tre. Ma ka fan njëri. Mënyra se konceptojnë marrëdhënien me njëri tjetrin ja kanë shumë të rrezikshme dhe ja kanë frikën shumë këtyre për deri ku është limiti që mund të shkojnë. Domethënë ti e tërhesh Erikën për t'i treguar Muratit se shikoj se kjo është imja e kam unë pavarësisht gjërave që kam bërë dhe është cikli i toksicitetit, një djalë që të puthet në sy, të preket në sy për të thënë shikoj, unë ty të kam qejf tamam. Dhe kur ti e ke tamam qef të goco, nuk të vjen të shkosh puthesh dhe të prekesh me tjetrën. Po tjetrën e puthe e prek, sepse të pëlqen tjetra, të pëlqen të dyja dhe nuk është, je njëri të ndodhë, të pëlqen të dy vajzat. Mendoj që kjo ishte një skene vogër që endi mboli pak ato që korri, sepse ajo goca në fund atje është në vlerësuar një qik, ajo shumë herë më e fortë në Claudia.
Pse është në vleshu Klaudia? Klaudia ka zot vetëm vetën e vetë, në studio dhe në jetë. Edhe në dha një mësim se si vërtet të ka qef dhe të pëlqen dhe tërheq, po ka limite ka shumë të... Shumë fikse. Ku e peti qefën? Dhe në qovë dhe ashkira do limitet, Klaudia i thot shëndet edhe në disi së sa. O, ne da, mu të bëjnë pyetje. Mo, mo, jo, jo, se ju, mo falin një sekundë, ju s'keni kuptu Klaudin. Klaudia është a challenger. Klaudia s'ku t'i përqeju, ajo që bërë me challenge, Klaudia një sfit. Një sfiduese, një sfiduese. Ty të përqenjë sfidat, do thot. Fol, fol shqip, fol shqip. Po të vlerësoj, vla, nuk di me fol shqip, unë do fol si shdu unë. Okej, okay, e ti do kaptosh si shdu unë me kuptu ti. Po dite me kuptu. Po dite me kuptu. Ska po veshe kupto Muratin. Nuk të ka tha njeri me më kuptu mu, ma. Nuk të ka tha njeri me më kuptu mu. O, djali, ule zërin, si jam më kuptu mresh një zërin. O, gota. Ule, o, gota. O, gota, rimira ty ku je aty. O, gota, rimira ty, se s'po të fo njeri ty. Para, gota, rimir. Ato i ke bërë në vend tjetër dhe ti kam dëgjuar. Pra, unë nuk e mendoj pra, për ty dhe ty pra. Për asnjë këtu brenda. Unë për asnjë nuk e mendoj. Do të ecë me këta të tjerë, po mua atë që sjellën që kjo nuk më ecën. Lere, nuk i toleroj gjë më. Fare. Se do thyej egoizmi. Unë toleroj, ai sa duhet të doleroj unë te ty. Po, jo, mos më ime. Ej, ai të zgjidh të kompromis. Tu ai që të hedh poshtë të shkel po. Pyetja ime është këtu, më fal. Të gjithimi këtu. Mbash ti mua këtu. Të isha unë. Do më kishe pranuar kjo gjëra që i kanë pranuar kësaj. Kjo është kompleksi këtu në Shqipëri. Jo, Neda. Je shumë i mirë me edhe, fjallë, po je moralisht gabim. Falemderit Neda, jo, unë jam shumë i vërtet dhe jam shumë naiv për ka gjona. Je shumë moralisht gabim dhe nga rajtike e gabim. Shiko, një sekond. Klaudia ka shqip vetën, e ka shqip vetën sigur. Endit ka gjesu shara, që e ka shqip vetën nuk e prisje. Dhe ka gjesë shara në gosh dhe nuk e prisje, dhe ka gjesë me Klaudia. Unë, se prisja, nuk e prisje me Klaudia. Ende, çfarë ajo lon në nuk kemi kohë zgjatemi shumë te ky ditë. Çfarë ke planuar Klaudias ti? Më fal. Çfarë ke planuar Klaudias? Jo, jo, s'po them atë. Unë kam planuar Klaudin. Po un po bëj një pyetje tjetër. Pse Klaudia sot kur do të më pranoj mua s'm pranon? Se Klaudia më ka pranuar për ato që kam menduar Klaudia që kam qenë unë. Po. Okej. Okay, unë e kam planuar Klaudin për çka ka qenë, po sot nuk është ajo që më ka treguar mua në takime. Kupton? Këtë du të them. Jo, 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 j